Oye, idioma. Boni firri se di coronavirus se ne c'ho bife, non te. Për që për pocë fri? Nisë në gjëngjë se i në gurqa një shkodronëve, i në malcori, i në rrotë dhe fort. Karavirusi i bjen aty në që janë të ligjë. E kanë bërë gurgule, i kanë mjë njëzit me në nështët. Asë mësë. Hajde të në gjësë që të farë gripin e ri, hajde. Apqo! If your windows open, close it. Coronavirus is coming. Coronavirus is coming. Coronavirus is coming.